Përshëndetje, shikues të nderuar të televizionit Malisheva, të ftuar në ditën e flamurit, në ditën e festave të shqiptarëve të flamurit kombëtar, e kemi të ftuar luftëtarin tjetër, të ushtrisë lirimtare të Kosovës, Naim Tafilaj. Përshëndetje, Naim, mirë se na erdhe në televizionin Malisheva. Urime festa flamurit. Faleminderit, urime edhe juve dhe gjithë shqiptarëve mbar botë. Katë gjendje. Muaj nëntor, disi është muaj i festave shqiptare. Kemi shumë festa, që nga 28 nëntori i Skënderbeut, pastaj 28 nëntori i Ismail Xhamalit, po disi korresponduan edhe 28 nëntori në ushtrisë lirimtare të Kosovës, dalja publike, datëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari. Si e keni festuar në kohë 28 nëntori, dhe ka qenë 28 nëntori një ditë që i ka nxit njerëzit, i ka motivu njerëzit për atë dashuri? 29 nëntori është festa për mu ma e shmoshmja për shqiptarë edhe për çdo një. Unë festën e 29 nëntorit e du e adhuroj me zamër. Edhe gjithë mund e festoj festën e 28 nëntorit kështu me familje. A ju kujtohet ndë një vit që keni festuar ju kam betur në mendje 28 nëntorit? Dishka më e veçantë. Ma veçan të konë gjatë luftës, për shamëll, kur s'ke mujtë me festu, kemë pas situatën e luftës, e nga kom pa shpijat, kalë, që kërmur në krejtë, 98-99, që gjde shqiptare ka përjetu ato në kush ka jetu në Kosovë, o konë një të merë për një si popull, lufta, ne me gjësemi konë ushtarë në vjetë e frontit, s'ke në atë ku, në bilinë ku, nuk në karonë në menas për 28 në turin, se o ka kuhe e keqe për gjithë një popë. Lufta ushtrisë lirimtare e Kosovës ka qenë një ndër organizimet, një ndër evenimentet, një ndër ngjarjet ma të rëndësishme të kombit shqiptarë, më të thejme me plët gojnë për faktin që ka përfshinë të rëvendin. Qka ju ka shtyër juve të jeni pjesë e ushtrisë lirimtare e Kosovës? Pikës pari dhona e sërve, maltretimet, vrasjet, ditë përdiqme, në borë, si ke fajturë, si s'ke fajturë, je kënë i shtypun, si e kënë i lirë, edhe kanë arë dhe rejtë aja si mlefi, nuk ka jetë o liri o vdekje, për në isha aja nuk ka jetë e zëmët. Kur ka qenë marja vendimit që Naimi dhe tjetë pjesë e ushtrisë lirimtare të Kosovës? Vendimi im ka qenë për herë të parë kur masakra e Qerezit e Likoshanit. Kur ka ndodhë masakra e Qerezit e Likoshanit, këmë ha sëtë në Qerez, nesëra në Likoshan, nesëra këmë arë të na kjo dit, edhe mos kesh ka pret, edhe për moment, një dy s'ko menu, këmë jem kyqë në radhë të shtishtë qenë të alë të shumës. Pa është luftë të shtishtë qenë të alë Kosovës, ka posë edhe përjetime, ka posë në gjarë, ka posë situatat e lejleshme në luftë. A këshë mundur me ndohë për neve, si televizion, ndë një ditë, ndë një përjetim, cëllën ju ka bon krenor, po ashtu edhe ndë një ditë e cëllën e këni po vetën, shumë të pafoqishë, shumë kashri, në gjahe cëllët ka ndohë dhe në luftë. Shumë rrasë të kemë posë për një pëjtë gjithë dhe të veqej vrasën e komandantit legendar për ne, Muaj Krasniqi, komandantit Kapuqi, vrasën e Muaj Zbeqe, Salis, shumë shukëve tjerë, o konë një shgjenim për një si është tëri me sotrë në patë, më nuk ka për një talme. E këna pas vetë me një përsën si li në ka majtë gjallë tëri në vdekin e Muaj Krasniqi. Me vrasin e komandantit të tërë në Muaj Krasniqi, na e kem hupë për një moment, deri në vërrimin e ti e kem hupë edhe kontrolën si u shtarë të shtisin të artë kësus. Si e kujtë e një komandant Muaj Krasniqi? Muaj Krasniqi... Cili ka qenë Muaja? Muaja për ne ka qenë legendë. E vërtet, një njëri si vla, jo si komandant, pa e ka respektu u shtarët si vlazën. Nuk ka ditë mi dalu vlanë Alin, Avnin, ose mu, përshama dhe tjetërës lagjë, tjetërës shratë. Po për komandantën Muaj Krasniqi Kapuqi, jene a kanë gjithë barabartë. Ka pas respektin për gjithë luftëtarë, ka pas nderin, me pas shumë u shtarë. U konë një ndër komandantët si e një, për sakë me kom njëpë mirë, si nuk di që të qojë në ishe vishë legendë o kompër neve. Pa Muaj Krasniqin
nuk e kem paramenu qysh do të përfundoj lufta. Ajo kujtohet, ndonjë bisedë, ndonjë fjalë, ndonjë veprim i komandant më i Krasniqit që ju ka mbetur në mendje, edhe sot e kësaj dite pas 20 e ca vitesh. Kujtohen shumë ka pas momente, fjalë më i Krasniqit, edhe ka pas shumë biseda me mujën, kena pas në gjatë luftës, plus në Knejke, në Kongë, bashkurisht, se rëziku më e madhe, aj edhe thurke Kongën, falë Knejke, edhe përshtypja ma modhe e sëtë e kam, se mujë kasë një që gjithë mune ka knu Kongën e parë, prej zënë të ushtarve, prej Kosove, japë jetën edhe më do këtë pak. Edhe atë Kongën e ka knu edhe në fondë. Kërë e ka knu edhe herë, ne kemë ditë si ma s'kne muja se e ka përfundu Kongën me atë ditë. Fillimi dhe fundi kërë muja, muja ka posë atë tonë si shprehi. Kongën e parë edhe të fundit, e këthej ka knu e ka herë atë Kongën, edhe dishëm si me qatë Kongën e ndërprejnë më Kongën. Cili ka qenë biseda të lira, cili ka qenë si shok, cili ka qenë muja në atë afërsin e ofër më zvete? Muja o konë shumë o konë një komandant i afër me ushtarë. Me mujë nuk dikon të krahëzëj, se ato a kemë posë ma të afër me. Muja o konë një ndër legendat e jona cilë në ka frimzu gjithë mërë për luftë. Në ka lënë këra jo. Po, edhe mas vrasës mujës, u këfilëm disi, edhe vazhdojmë prapë luftën, në la kuraje për me luftu, si për duf ka gjithë qysh me luftu, fjallë të mujës në u kanë kujtu gjithë luftës, si olje rio vdekje, e kështë në rëbri nuk jetuat në Kosovë. Gjatë luftës ka posë edhe përjetime, dhëmshme të cilat në mbrojtje të popullësisë civile, në humbjën e tregut, humbjën e bashkëluftetarëve të tjera. A ju kujtohet ndo një rast tjetër, cilën e këni ndi vjetën shumë të goditur nga ndo një nxarë? Kem pas raste për shamëll në fshatin Qabeq, kur 17 civilët pafajshëm i në rapridjet me granata sërve. Edhe aty u pej mlefit si nuk ishin qka me dëpërtu, smishme dëpërtu më pej vijat rëndit ndaj u shtërave të shikes, edhe u hakmarshin në popullatën civilje. Shate Qabeq, o këma i goditini, civil ka pas mas shumë të ta... Qëfar moshë kënë gjemë da? Për ka pas pej thmis 6 vjeqarë 7 qëtë, të erin plakin 9 vjeqarë. A ka qenë pëngjes në atë kuptimin, pëngjes po tham, në avancimin e ushtris, në luftimet e ushtris, popullësia civile, sepse shpesherë kemi po që kënë marrë sulme ndaj popullatës civile, për faktën mu hakmarë, që në pa mundësi në zemje se ushtarëve të ushtrisë lindare. Keke e Qabeqit, rasti më konkret që ju këtë në atë, në prezencë, po ka pasë ka pasë usullë në para kësaj... Në fshatë në brinjë, ka pasë të delja vjetë. E njëjtë nxarje ka ndodhë të delja vjetë, s'ka mujtë me të përto me forësa sërbe prej ushtarëve të ushtrisë lindare të Kosovës edhe u hakmerë në civilë. Ashtë edhe në Lisbicë, afer Vojnikut, edhe atje 150 kusur ushtë, civil pafajshëm jenë vra. Në që të rëthona ku i në kona, në që të rëthin ku i në kona, ke që i di. Ka pas humbje armikë edhe prej humbje u këthi u hakmerë në popullatën civile. Si e vlerësa një luftën e ushtërisë lindare të Kosovës 21 vite pas, tani kur mundi me analizu, me po në gjaret, me po luftimet, në të kuptimin që si kërë shku në gjaret, si e vlerësa një 21 vite pas, atë luft të cilin e këni bërë, ju si pjestarë të ushtrisë lindare të Kosovës. Unë e jetën të më atë lëfëdhishme di gjatë luftës. Kër e kom rogë pushkën për vend të me luftu, unë e aty e kom ditë se jem qëtash dikushi për me bodi qka për vend të me. Jem një maj forti, po edhe për jetën, sa të kom jetë me jetu, mu përseritën jem gjendë apet prapë me dalë me luftu, kënë armikët për vend të me. Falënderit shumë që ishe pjesë e televizionit tonë, urime 28 nëntori dhe urim që ëndra çdo luftëtar të shkojë në vend. Falënderit, urime edhe juve të gjithëve. Shkues të nderuar, ishëm me ish luftëtarin e lirisë në Hem Tafilaj, ku biseduam për zonën ku ka vepruar ky ish luftëtar. Mirëmbëjtje shijum me të ftuarin tjetër.